Shumë gjarë aty. Shumë gjarë, pra, kjo Hemingway, Nostradamus, dykoriku I 1990-s, që unë se mbaj më fare. Ti, për që të mbaj më në ti? Tani është moment... Më mirë, që s'ke qërë në atë periodë. Tani është moment të qëmë pak trafikun, sepse sot parashikohet tjetë një ditë edhe me reshëshiu nga ato informacione që nga dhe në tanja. Por nuk për reflektohet që të trishë në hartën e kryqytetin, do shta njerëzit kanë pak informacion për këtë gjënë, ose nuk e kanë parë motin tabelën sinoptike për ditën e sotme, sepse këtu, Aulona, unë shoj që nuk ka trafik as pak dhe e disi e mas me kthesën e Kamzës, në momentin që kthesa e Kamzës, për shembull, është e lirë, do të thotë që diçka nuk po shkon këtu. Rruga e Dibrës po, ja shkojmë pak tek rruga e Dibrës, ka një trafik fare minimal këtu tek nyja me sheshin Skënderbej dhe pak për para kryqëzimit të spitalit. Në një preferencë tjetër, ju lutëm? Jo, këto të dyja e zakonisht nga që kemi parë zëmë gjithë që janë gjithmonë në ngarkuar parë si shtorës. Por t'i ka ruar edhe zonën e kombinatit, e cila përgjithsisht ka shumë trafik edhe këtu të rruga Besim Alla, por që sot është me vetëm këtë vargun e vogël të makinave këtu, që është thuajse minimal fare, kështu që unë do thoja që nuk ka asnjë shqetësim. Lëvizjet bie në sy tek rruga Dritan Hoxha, me drejtimin për daljen nga zona e kryeqytetit, nga qendra e saj, shohim pak qarkullime dhe para, edhe disa makina tani që po futen në drejtim të rrethrotullimit Zogut Zi, por pjesa më e madhe e tyre janë në dalje. Ka pak trafik sa po kaloni kthesën e rrugës Don Bosco, tek Asim Vokshi, në të dyja krahët, mund të vonoheni pak fare, ndërkohë që pjesa tjetër pastaj është okej deri tek ish stacioni i trenit. Këtu, në fundin e rrugës barikadave ka trafik dhe në tek Reshit Petrela me drejtim zbritjen për nga ish stacioni i trenit. Edhe të Siri Kodra merrni pak masa sepse ka pak ngarkesë me trafikun tani, në fundin e rrugës së saj kur dilni pikërisht tek Reshit Petrela ose ndryshe sa po fillon Ferit Gjajko, nëse po ngjiteni për nga spitali, pjesa tjetër pastaj e kryeqytetit, pak trafik tu përpara pazarit të ri, tek sheshi Avni Rustemi dhe në krah të Nëntë Kafshëve. Tjetër zonë me trafik, shfaqet pak këtu tek rruga Alidemi dhe tek Bulevardi Zhan Darku përpara gjimnazit Ismail Qemali, edhe pse gjimnazet kanë përfunduar tani. Rruga Elbasanit, tu të kish parku I Shtatë Gjurxhave me trafiku në zakonshëm dhe shoh dhe pak grumbullim të makinave këtu tek parku Rinia, tek bulevardi Dëshmor dhe Kombit. Janë, le të themi, është përndarë në njërë të barabartë trafiku me segmente të vogla. Në ende herët, kurioz jam për parë se si do të shkoj situata, nëse në Tiranë do të nisin pikat e para të shiu. Pak pika shiu dhe pasaj shikon të se